I-am lecundur, că i-am nicale, că mâncană dalea rebrat, bile mâncană răne pot conită, por și cur zotit të semi, jo se besoj, po kam betur një shprejhe, și cur zotit pot conită kokës nuk mâncană răne ende. Dihet që unë jam socialist. Unë vere një jetë tjetë që flasin edhe drejtues të kulturuar që thonë për atë ligjin e në punësit, thot na pretë në besë, i thonë anës tjetër. Që duhet ta heqim këtë na pretë në besë, që politika të mos ketë hakmarje, duhet hiqen këto të mesjetës. Mentaliteti mesjetës. Ne jemi shokë të gjithë, edhe majoranca, edhe opozita, janë për një gjë. Nuk janë dy divizionet mëdha që luftojnë me njëri tjetëri. Mua më duket një ndër stacionet më të mira, sepse i jep lajmet shpesh, edhe i ka të gjera, nuk është i ka lajmet ngushtuara dhe vetëm intervista me drejtuese dhe me